Ilir Meta, Shqipëria nuk është për ndryshim kufish mes Kosovës dhe Serbisë. Presidenti Shqipërisë ka folur prerë se nuk është për ndryshim kufish në Ballkan dhe natyrisht mes Kosovës dhe Serbisë. Ai ka folur sot për median, ku ka shpjeguar se pala kosovare duhet të punoj me durim që pala serbe të pranoj realitetin e sotëm, pra atë që u vendos me luft duke dhe mbështetur në fakt nga SBA dhe BE. Në lidhje me pazarin e fundit, that Shivucic për ndryshimin e kufive, ku duket hapur se u mbet Kosova, presidenti Meta thekson se Shqipëria gjithmonë ka qenë dhe mbetet një mbështetëse fort e procesit të dialogut midis Kosovës dhe Serbisë, të ndërmjetësuar nga BE dhe mbështetur nga SBA, dhe përfundimi i këtij dialogu duhet ta bëjë rajonin më të qetë dhe qytetarët tanë më të sigurt për të ardhmen e tyre. Për Shqipërinë është një rëndësi të veçantë respektimi parimeve bazë të sankcionuar në kartën e Helsinkit dhe të Parisit të OSBE-s për sigurinë në Europë, veçanërisht parimi i mos ndryshimit të kufive.